Albania? Oh. Ma povini, un na Canadaia! America! Australia! America! Olanda! Russia! Restoring to! Refugiat, refugiat! Refugiat, tu gené? Po! Po ne po jam masin gjithëre! Shumë gabim! Shumë gabim! Shumë gabim, ju nuk duhet hikni! Ju duhet rini këtu! Po pse? Sepse thohet që në vitin 2000 do përmyset bota! Edhe? Kështu që ju shpëtoni! Po pse shpëtojmë? Se ju jini 200 vjet mrapa! Ne 200 vjet mrapa, Po! Jo vetëm 200 vjet mrapa! Po jini edhe 50 vjet anash!